dhe për ata besimtar të cilët përsjedhin këtë rrugë deri në ditën e fundit. Xhamati i dashur, sot është xumaja e dytë gjatë muajit të Ramazanit, prandaj ne lutim Allahun e Manushëm të ban kabul këtë ditë agjerimi, ditë që po vinë inshallah Zoti na mundësot të lehtë e mirë, rahat të i kryejmë dhe të i përfundojmë, si është më e mira dhe dalim faqebar. Lutim Allahun të ban kabul namazën e xumas, neve të na mbron nga azabi i varrit, e të na mbron nga shoqëria e keqe dhe borxhet. Lutim Zotin xhamat në këtë ditë xumaje të ruan e vlladet e tonë, të i drejton ata në rrugën e drejtë. Allahun e lutim që të sëmurët tanë të i shëron, e të vdekurit tanë të i mëshiron, atyre të aban në varët një kopsh nga kopshet e xhenetit dhe mbi gjitha xhamat. Lutim Allahun që fjala jonë e fundit e dalë prej kësaj bote me u kon duke e thonë me zemër, me bindje, la ilaha illallah, Muhammedun Rasulullah, amin. Javën e kaluar xhamat përmendëm mëkatet dhe se si njeriu shoqërohet me ta. Dhe është e pamundur, kështu po them që njeriu të jeton, të vepron, e të punon, e mos të bëjë ndonjë gabim, e mos ketë lëshime në jetën e tij. Kur e them këta, kjo nuk i bie xhamat që atëre pas mi frajna këto, po bojna gjunahe, po bojna mëkate çfarë do, se na po gjallnojna. Jo, kështu nuk ka qëllimi. Qëllimi janë xhamat që krahas veprave, krahas punës që e bojmë si besimtar, sigurisht pra edhe pendimi dhe ruajtja nga mëkatet ti të ban edhe më të fortë me të i kalu gjitha ato sfida që paraqiten jetën tonë të përditshme. Atëherë din pyetja xhamat, si të largohemi nga mëkatet dhe apo si të mbrohemi nga rënja nga mëkatet, dhe e gjithë kjo ne do të përmendim disa ndimesa për njeriu besimtar. E para, ruajtja e gjuhës, apo thonë më drejt më herët, ruajtja nga shejtani i mallkuar. Armiku jonë në xhamat fillon qish me Ademin a.s. njerën e parë. Edhe ky armik normal se gjithmonë tenton dhe ka për dëshirë që edhe ai të merr pra me vete si banor të zjarmit të xhehenemit. Çdo pejgamber u ka tërhequr vërejtjen popullit të tij nga shejtani. E betejë mes neve dhe atij dhe pasuesve të tij do të jetë deri në frymën tonë të fundit. Saqë paramendohet xhamat, edhe në frymën tonë të fundit që e japim prej kësaj bote, ai mundohet neve të na shqetëson apo të na devijon, dhe atëherë është sunet neve të na përkujtohet edhe në momentet e fundit me thonë la ilaha illallah. Po kur jemi mirë e kur jemi rahat, mendohet çfarë tentativa dhe çfarë dëshirash ka ai shejtani mallkuar. Allahu në Kur'anin e Kerim ka thonë kështu xhamat: Djalli është armiku juaj, pra edhe ju konsideroni armik. Ai thërret atë pra grupin e vet, vetëm për t'i bërë banues të zjarrit. Pastaj xhamat, Allahu në Kur'anin e Kerim kur e përmend armikun ton shejtani, është betu në Allahun, dhe se ai pra ka thonë unë haptazi do t'i largoj njerëzit nga rruga dhe nga mirësitë e mira që ka besimtari. Zoti në Kur'anin e Kerim ka përmend Iblisi, tha: Zoti im, për shkak se më largove, më dëbove, unë do t'ja zbukuroj të këqijat atyre sa të jenë pra në këtë botë, dhe të gjithë ata do t'i largoj nga rruga e drejtë. Përveç atyre të cilët janë të sinqert. Dhe tash xhamat shiko çfarë betimi i ban shejtani. Ai betohet në Allahun. E që i bie xhamat, që i bie edhe njeriu i sodit kur mundohet me deviju një vepër të tij, kur mundohet me bind tjetrin, edhe kur është e gabuar, ai thot betohet në Allah. Dhe ti të mushët mendja me që po ban bej në Zotit, nuk metet gjë tjetër posti besoj atij. Prandaj kur ka përmend pra Allahu në Kur'anin e Kerim betimin e Iblisit, ka thonë unë betohem në Allah.
Cila është puna e tij xhamat? Me na zbukuru neve punët e këqija. Me na zbukuru ato, me na I bën neve të mira duken dhe pastaj thot, unë do të mundohem të gjithë t'i largoj nga rruga e drejtë. Përveç atyre robërve tu të cilët janë të sinqertë. Çfarë ban xhamat ki armiku joni përbetuar qish me fillimin njërin e para Ademin a.s. Ai mbjell huti, mbjell dëshpërim e zbukurim të veprave të këqija. Po ashtu xhamat ki armiku jon I paraqitet pra njeriut në 4 anë, duke mundu t'i largoj njerëzit nga e vërteta. Allahu në Kur'an-in e Kerim ka përmend duke thonë: "Mandej do t'ju sillem atyre para mbrapa nga e gjallta dhe nga e majta." Këto 4 anë ka për t'i përdor pra shejtani për me na deviju neve nga rruga e drejtë. Dikush ka për thonë kështu: "E pamundur është me më largu nga besimi në Zotin një." Po, elhamdulillah, inshallah, nuk ka për të arritë me në largu nga besimi në Zotin një. Por që a ka sukses neve me në lajthit, me në largu nga punët e mira, a I mundet për me pas sukses. Dhe tani edhe unë që për e them, edhe ju që për e dëgjoni xhamat, a ka raste kur në binën gjënohe? Sigurisht. A është sukses I ti? Po, a sukses I ti. A ka udhë për më ju këthi pra asaj të mirës? Sigurisht pra ka. Sharavi, një nga komentuesit e librit Allahut, kur e ka spjegu këtë ajet kuranor, ka thonë kështu: pse Zoti nuk e ka përmend pra, apo pse nuk është dhe dështim tentativa e shejtanit nga lart dhe poshtë për me arë deri te besimtari për lajthitje dhe devijim nga rruga e drejtë? Ai ka thonë kështu: sepse besimtari, Sharabi ka thonë kështu, sepse besimtari kur lutet drejt qiellit lart. Dhe toka ka të bëjë xhamat se ne kur e adhurojmë Allahun I bim në sejdë atij pra Zotit krijuesit ton bashkë në tokë. Dhe kjo është ajo lidhja shpirtërore që besimtari ka xhamat me qiellin dhe me tokën. Ajo ana materiale merr kuptim kur ja bashkangjesim edhe anën shpirtërore. Kështu besimtari e kalon pra jetën dhe nuk ka të mundur asnjëherë pra me pas një lajthitje nga lart, nga qielli dhe nga toka, ati na kuajnojna pra kokën tonë në sejdë. Transmetohet se Vehebi ibn Munebbih ka thonë: a shpjetur Iblisi, o I mallkuar, kush janë armiqtë tu? A shpjet pra Vehebi ibn Munebbih, kush janë armiqtë tu? Do të thotë, kur e kanë pyet Iblisin, ai ka thonë: e pashpërgjigj, ata janë pra 12 armiq të mi. I pari ka thonë: është prej tyre I dërguari, pra ka pas për qëllim pra pejgamberët e Zotit. I dytja është prisi I drejtë, me këtë jam armik pra. Iblisi, shejtani është armik me prisin e drejtë, kryetarin e drejtë. I pasur I modest, krejto që përmendë xhamat, janë armik me Iblisin apo armik me shejtanin. Pastaj ka thonë tregtari I sinqert, dietari I nënshtruar ndaj Allahut, besimtari këshillues, besimtari me zemër të mëshirshme, I penduari xhamat, armik me shejtanin, besimtari I pastër në trupin dhe në rrobat e tija, besimtari që largohet harameve, ai që ka sjellje të mira me njerëz xhamat. Armik I shejtanit, ai cili ka sjellje të mira me njerëz. Dhe pastaj ka thonë hafizi dhe lexuesi I Kur'anit, ai që të qohët natën për të falur namaz nate, kur të qerët janë duke fjetur. Pastaj ja shton Iblisit, e kush janë shokët e tu? Ai ka thonë: përmendëm armiqtë e shejtanit dhe xhamat kur I lexojna dhe kur I dëgjojna që tash, na duhet mbajna mend, a thu jemi nga ata që jemi followersa, frenca ti, apo jemi ata që I kemi dhënë blok, kështu po shprehem pra në fjalorin e trive që I kemi dhënë blok shejtanit. Iblisi në këtë rast ka thonë: I kam miq,
udhëhecin mizor pra, udhëhecin jo të drejt, jam shok me këtë, të pasurin mendje madh, tregtari tradhtar, me këtë ashmik pra shejtani, pirësi alkoholit, përgojuesi, ai i cili ban imoralitet, ai që vjedh pasurinë e jetimit, i pakujdesshëm ndaj namazit. Kjo i bie xhamat, ai i cili nuk është i rregullt me namazin. Ai i cili nuk është i rregullt me namazin, edhe kje ka një farë shoqërie me iblisin. Ai që nuk e jep zeqatin, ai që shpreson gjatë. Pastaj ka një thënie xhamat që vije pra në popullshmëri me këta që ka përmendë Vehbi ibn Munebbi, Hazreti Osmani ka thonë, habitem me atë që e njeh shejtanin si armik dhe përsëri e pason ata. Ka thonë, habitem, e njohim se filani është armik, këtë rast pra jemi duke fol për armikun ton shejtanin dhe përsëri e pason ata. Elementi i dytë xhamat është ruajtja e gjuhës sonë. Normal se kjo një prej begative që Zoti ne ka dallu ne për krijesave të tjera. Edhe pse kemi pra në format ndryshme dobi për i krijesave të tjera, jo nga të gjithat, përsëri Zoti neve na ka dallu pra me gojën, me të folurit tonë xhamat, me gjuhën tonë. Prandaj është shumë e udhës edhe shumë mirë të mendojnë se të flasim vetëm atar kur është e nevojshme. Të flasim edhe atar kur është puna për me bëndë në hajgare, mirë po brenda kufive. Të flasim apo të shprehim gëzimin me gojet e tona, apo të shprehim në keqardhje përsëri me gojen e tonë. Edhe kjo shumë është me rëndësi xhamat. Me fjalë qera xhamat të flasim vetëm atar kur është e dobishme. Qetra, ruajtja me gjuhët e tona, të mos përzihemi në punët e qetrit. Me fjalë qera, mos na interesojnë neve gjërat familjare që ka të bëjnë shumë private për qetrin. Të kontrollojmë ata çfarë flasim dhe t'jemi pra shumë kujdesshëm se çfarë po bëjnë me atë gjuhë, apo godasim dika, apo po e nënçmojmë, apo po e lavdrojmë. Lukmani i urt e ka këshillu të birin e tij me këto fjalë. Ka thonë, biri jem, kur të jesh në namaz, ruaje zemrën. Kur të jesh në namaz, ruaje zemrën. Kur të jesh mesin e njerëzve, ruaje gjuhën. E kur të jesh në sofër, ruaje dorën. Kur të jesh në shtëpi të huaj, ruaj sytë to. Muhamedi a.s. është shpjetur se çka i dërgon njerëzit më së shumti në xhennet. Ai ka thënë pra pejgamberi i Allahut, devotshmëria dhe morali i mirë. Devotshmëria dhe morali i mirë. E pastaj është shpjet përsëri, e çka i fut njerëzit më së shumti në xhenem, ka thënë gjuha dhe organi i tij gjenital. Devotshmëria dhe morali i mirë xhamat. Kjo është ajo që ka me të fut njerëzit më shumë pra në xhennet. Ajo që e fut pra më shumë ti në xhehenem është gjuha dhe organi i tij gjenital. Pastaj me një hadith pejgamberi i Allahut ka thonë, shumica e mëkateve të birit të Ademit a.s. vijnë nga gjuha. Prandaj xhamat, dije se gjuha është shkak i gabimit. Gjuha mund tjetë xhamat shkak i gënjeshtrës, i përgojimit. Mund tjetë shkak e sipaqësisë, hapje të polemikave të kota. Gjuha mund tjetë shkak xhamat deri në ngatërres, e deri në rrahje, e runa Zot e deri në vdekje. Ke pa pra njeri kur është i lodhur, ai nuk mundet me punu. I thot jam lodh u kri, du një ditë pushim. Qetri kras gjitha angazhimeve që i ka, ke pa, edhe sa është i lodhur, përsëri kjo goja nuk nalet. Edhe ato i thonë, po mirë beti thave jam lodh, nuk muj absolut, qiq as buks muj me angër, kur vem puna për me fol, goja fol. Prandaj, kja është që ka falë Zoti pavarësisht sa mund është më ka një lodhur, vetëm goja nuk ka pra të lodhur kur asnjëherë. Prandaj xhamat,
le të jemi shumë të kujdesshëm çfarë po bojnë në këtë rast. Prandaj ka një porosi që Hazreti Alia i ka thonë birit të tij. Ka thonë kush flet shumë gabon shumë. Turpërohet pak e kujt i ka humbur marrja i është dobësu imani. Kështu Hazreti Alia xhamati ka mësu gjalin e vet. A nërë për përsëris, kush fol shumë, gabon shumë, e turpërohet pak, e kujt i ka humbur marrja, i është dobësu imani. E kujt i dobësohet imani, i ka vdekur zemra e tij. E kujt i vdes zemra, runa Zot do të hinë në zjarrin të xhehenemit. Është mirë xhamat, do njerë kështu ta provojna, mos me fol gjatë ditës hiç. A ka rast, kemi rast xhamat për shembull me Mërjemen, që Allahu në Kur'an e Kerim e ka përmend duke thonë në suratul Mërjem ajeti numër 26, unë kam vendosur heshje për hir të Allahut, andaj asnjë njeriu sot nuk i flas. Kështu po them, pra me provu me mujt mos me fol hiç. Jo në atë kuptim me mujt mos me fol hiç, mos me dal në xhami, e mos me fal namaz. E mos me përshëndet për atë qetri, po thjesht mi thonë vetës sot nuk kam me fol. Ashtë e damshme nuk kam me fol, absolut. Me fjalë qera, kështu, sikur kur nuk i internet, e merë telefonin, s'ka konje këtim, absolut. Pra, me provu vetën do njëherë, bilëm 2 ore, 3 ore, zdi sa, mi thonë vetës, unë nuk kam me fol. Nuk më kujtohet xhamat sakt, sa mira fjalë njeriu fol në brenda ditës. Kanë përmend psikologët, po nuk e kam numrin parafërsisht. Dhe na kur e mendojna sa mira fjalë njeriu mundet me fol, e tash me bën një analizë, a thu këto fjalët e tona çfarë janë? A janë të dobishme? Apo runa Zot janë të dëmshme dhe kanë pasojë në këtë botë edhe botën tjetër? Përmendet pashtu një këshill xhamat se Lukmani ka thonë birit të vet: o biri jem, unë jam pendu për fjalët që kam thonë, mirë po nuk jam pendu asnjëherë për heshtjen time. Du ta përshtatim me ata çfarë ka thonë pra Mërjemja që Zoti në Kur'an Kerim e ka përmend. Lukmani i ka thonë birit vet, thot unë jam pendu për ata që e kam fol, ama kur asnjëherë nuk jam pendu për ata për heshtjen time. Po ashtu xhamat, Hazreti Omeri kur ka dhënë një këshill birit të vet, që vlen edhe për mua edhe për ti, ka thonë kështu: kush qeshet shumë humbet autoriteti, pra pozita e tij. Kush ban shpesh hajgare, nënvlerësohet nga të tjerët. A ke pa ai cili gjithmonë të pron me hajgare? Njerëzit pra nuk të shmojnë, pra nuk ta japin vlerën që e meriton ti. Nënvlerësohet nga të tjerët. Kush flet shumë e gabon shumë, e ai i cili i gabon shumë pra i humb marrja e tij. Lukmani jur xhamat, me që e përmendëm disa herë radhazi, ati kur mora shkrime xhamat prej 3 dietarëve, që të tret e kanë përmend atë rastin me që ki Lukmani urt ka qenë një skllav, ka qenë një rob të një njeri i pasur, dhe si e ka fitu a i lirin. Jo rasisht pra, Zotin Kur'an e Kerim ka zbrit një sure me emrin të këtij pejgamberi thuhet. Thonë disa se ka qenë njeri urt. Me rëndësi, na du të përmendim këtë ngjarje që ka ndodhur mes tij dhe zotnisë së tij. Zotnia i tij xhamat një ditë e ka urnu t'ja therrë një dele dhe më pru pjesët më të mira të mishit. Lukmani urt e ka pret delen dhe pjesët më të mira, ja ka pru zemrën edhe gjuhën. Pas një kohë, me kalimin një kohë, zotnia i ka thonë Lukmanit, thot, ma therr një dele dhe ma sjell mishin më të keq që ka delja. Ka therr delen me që rob punëtori i tij dhe ja ka pru përsëri zemrën edhe gjuhën. I çuditur ka thonë, çka është puna jote? Herën e parë kërkova mishin më të mirë,
të deles ma prune gjuhën edhe zemrën, herën e ditë mishin më të keq që ka delja, ma prune përsëri mishin edhe gjuhën. Lukmani i urt i ka thonë ati, që vlen xhamat për mu edhe për ti, ka thonë nëse zemra dhe gjuha janë mirë, gjithja jeta jote ka për të kanë mirë. Nëse zemra dhe gjuha prishën, e jeta jote ka me kalu pra në fundosje e sipër. Kështu është përgjigj pra Lukmani i urt këtë rast, që ja ka dhënë pra një mësim atij, që xhamat pra vlen edhe për mu edhe për ti. Kushdo që dëshiron xhamat, largohet nga mëkatet, kujdes pra me gjuhën e kujdes pra me zemrën to. Atëherë xhamat, çfarë dëshirojna në këtë rast pra me muajin e Ramazanit? Dikush ka të drejtë të pyesë dhe thotë kështu: pse mu përmendat shumë për begatit, për mirësit, për urtësit që mundet me sjell pra muaji Ramazanit? Janë disa situata xhamat, janë disa ngjarje që ndryshojnë edhe histori. Për shembull, një luftë që mundet me ndodh, pra një gjendje që mundet me ndodh, një ngjarje mundet me ndryshu kufit një shteti me një shtet tjetër. Një ngjarje që mundet me ndodh xhamat në shoqërinë tonë, paraqitet ditë të ri pra fejohen, ata martohen, edhe ata Zoti jep fëmijë, pra ka ndodhur një ngjarje dhe ka ndryshuar situatën e tij. Nga të qenurit beqar, nesër bëhet pra i martuar. Një ngjarje që mundet me ndodh xhamat jetën tonë përndishme, njeriu pra pendohet, largohet nga veprat e këqija dhe bëhet njeri i mirë. Prandaj, edhe Ramazani jon xhamat duhet të jetë një ngjarje që sjell pra e që duhet ta kemi parasysh edhe unë edhe ti. Ajo motoja jon xhamat më kanë, nga vetja drejt shoqërisë, nga vetja në shërbim të shoqërisë. Kushdo që do me pa vetën i mirë, në rend parë mu nis kështu, mi thonë vetës, unë në këtë muaj të Ramazanit do të filloj nga vetja në shërbim pra të shoqërisë. E du të përmendi një rast me Imam Malikun, që ka qenë pra një nga themeluesit e medhhebit Maliki. Po dihet pra ummeti jon kemi 4 medhhebe. Imam Ebu Hanife, që jemi na pasuesit e tij, kemi pra Imam Shafiun, Imam Hanbelin edhe Imam Malikun. Na jemi pasues pra njënin prej këtyre medhhebeve. Kushdo që thirr në jo medhhebizëm, ki njeri është i rrezikshëm xhamat për ummetin, dhe na duhet me pas kujdes pra mos m'ia fal as zemrën e as veshin atyre njerëzve. E unë duhet ta përmendi një rast me Imam Malikun dhe duhet ta ndërlidhi me muajin e Ramazanit xhamat. Ai njerë ka qenë duke majt ders, duke majt ligjërat në xhami, nxënësve të tij, pra xhamatit të tij. Dhe duke mbajt ligjëratën ka hi një njeri dhe ka thonë kështu: ka ardhur një elefant i madh në Medinë. Në atë kohë xhamat nuk ka qenë e njohshëm kjo krijesë për elefanti. Dhe me të dëgjuar gjithë nxënësët kanë ndalë për ta pa elefantin përveç njënit. Yahya ibn Yahya el-Laythi. Edhe Imam Maliku i ka thonë Yahjes, ka thonë po ti pse nuk dole me pa elefantin, kur kejt tjerë dolen. A i ka thonë, unë kam ardhur ti me dëgju o mësuesi jam, nuk kam ardhur me pa elefantin. Dhe përmendet xhamat se në librin që ka Muwatta, ki imam pra Imam Maliku, vetëm rrëfimet e këtij nxënësi përmenden, të tjerët nuk përmenden asnjë prej tyre, nuk përmenden, pra nuk kanë lënë gjurmë pra në jetën e Imam Malikut dhe në dijen që ka dhënë të tjerëve. Që duhet ta përmendi xhamat, njerëzit xhamat ndahen në 2 grupe në muajin e Ramazanit. Ata që i kanë vu qëllim pra që kanë vu qëllim pra vetës në muajin e Ramazanit, që dojnë me ndryshu dhe që dojnë me fillu nga vetja për shoqëri. Dhe grupi i tjetër, për fat keq, janë neglizhent, e shpërdorojnë edhe humbin energjin pra në punë jo të mira gjatë muajit të Ramazanit. Përmendëm se ky muaj xhamat është një ngjarje e madhe drejt ndryshimit nga mira ala më të mirën,
pastaj nga e keqja drejtës së mirës. Që duhet ta përmendë xhamat se në ditën e sodit tani mo kemi një elefant që a shndërruar dhe a paraqit në forma të ndryshme. Kështu kushtimisht po e them pra, ky elefant i kohës së Imam Malikut që njerëzit kanë dalë nga xhamia për me pa elefantin, në ditën e sodit e kemi dhe shndërruar në forma dhe mënyra të ndryshme. E kemi xhamat WhatsAppin, edhe Instagramin e TikTokun, që neve në argjon kohën dhe në shpërqendron nga përjetimi muajit të Ramazanit. E kemi elefantin tjetër që në kohën e namazit të teravive njerëzit mbledhen edhe pinë kafe. Pyes veten xhamat edhe ti edhe secili. Cila punë duhet mu kanë më e madhe në kohën kur falim namazin e Yacis dhe kur falim namazin e teravis, me thonë e kam një punë shumë me rëndësi, një muhabet, apo dalim kafe, apo vend në shtëpi teme, kemi bërë një grup në WhatsApp edhe na po rrina ati, na po bojnë muhabet. Kjo xhamat nuk ka vllaznillëk. Po sigurisht ka arsye. Ai cili janë në sallën e operacionit mjeku, ai cili janë piloti lart atje në qiell në luturim, ai cili janë në detyrën e punës, për shembull polici, me fjalë qera, ai cili ka angazhime në orarin e punës. Mirë po unë po flas për ne që jemi të lirë xhamat. Ki kushtimisht ai elefanti po ne merr këtë shëndrim, këtë gjendje, këtë ngjarje të madhe dhe po e humbim këtë shans të madh xhamat në muajin e Ramazanit. Prandaj le të jemi shumë të kujdesshëm që këtë ngjarje të madhe që është muaji i Ramazanit, mos t'i japim hapësira të ashtoquarit elefant, neve të na i marrë kohën dhe pastaj me thonë sa shpejt shkoi ki bekumi. Po xhamat, sa shpejt shkoi ki bekumi, sa që edhe kafexhit do i kanë mësu filani ulet qëto, kështu që mos ma zin mua venin qëto. Kur xhamat në kohën e teravive, e nuk ka arsye me dalë në kohën e teravive në kafe. Nuk ka arsye një familje më mbledh me thirr dikan bashkë në kohën e teravive. Përkundrazi xhamat, e erdhën namazi, a thirrë ezani, bojrum edhe del edhe falë namazin e teravis. Edhe një rast duhet ta përmend xhamat, me Ibn Xhauzi, një nga dietarët shumë të mëdhej që kemi respekt për ta. Ai thot kështu, unë kam marrë një mësim të madh xhamat, nga një fëmijë. Thot e pash një fëmijë që nana e tij e kishit jashtë, ka bën një gabim edhe ka qit jashtë shtëpisë, te dera e shtëpisë. Thot fëmia edhe përkundër gabimit përsëri praporrit te dera e shtëpisë. Ai nuk po largohet nga dera e shtëpisë. Si lloj dënimi, nana i ka thonë, ki me nejt pak jashtë e ki bon një problem në shtëpi. Dhe thot Ibn Xhauzi, thot unë e dëgjoja fëmijën duke i thonë, oj nan, më fal, du me hi më rejnë përsëri. Dëgjoj xhamat, na përkundër gabimeve që i bojnë jetën tonë, përsëri pra na rrim te dera e Zotit dhe Zoti e hap derën tonë. E hap derën e tij na për me hi më rejna në mëshirën e tij, kështu po them. Dhe thot Ibn Xhauzi, pas asaj që i luti fëmia e tij për me hi më rejna, thot nana e tij e përqafoi e vladën e vet. Dhe mendoje xhamat se Allahu përkundër gabimeve që i bojnë, përkundër lëshimeve që i bojnë, përkundër atij elefanti që na merr neve kohën, përsëri ai dëshiron pra mu kanë në nën faljen e tij dhe në mëshirën e tij. Prandaj thot Ibn Xhauzi, thot unë marra një mësim të madh. Njeriu në këtë botë, sado që të bën pra një lëshim ndaj njeriu, përsëri anon mu afrohem drejt tij dhe i kërkon falje atij. Dhe ai e pranon faljen njeriu me njeriu për gabimin që ka bë. Po Zoti xhamat, po Zoti është i gatshëm dhe ai pret çdo moment unë edhe ti me thon estagfirullah. Ai pret dhe gëzohet me neve kur na bojnë vepra të mira, e sidomos xhamat me këtë ngjarje të madhe që është pra e që jemi pra në muajin e Ramazanit.
Prandaj xhamat i them vetës edhe ti, le ta shfrytëzojmë në maksimum muajin e Ramazanit. Le të jetë motoja jote dhe imja, nga vetja drejt shoqërisë, nga vetja në shërbim të shoqërisë. Besoni se edhe ti ke mu kanë mirë e rahat, edhe shejtani nuk ka me pas pra qasjen në ti, po sigurisht pra ti do t'jesh i dashur tek Zoti, e sigurisht ke mu kanë i dashur edhe te njerëzit. E lutim Allahun e madhnueshëm xhamat që gabimet, lëshimet Zotit të i falë. Allahu e pranoft të vëllezër këtë ditë agjerimi, e inshallah kjo ditë agjerimi dhe kjo adhurimi jonë nesër do të jetë pengesë nga zjarmi i xhehenemit, e inshallah mu ashtu siç jemi të bu sot në këtë xhami, Allahu inshallah neve na të boft në xhenet, atje pra ku nuk ka ndarje, e nuk ka vdekje, e nuk ka pikëllim asnjëherë. Zoti e bof kabul namazin në xhamas, Zoti gjithëve neve na falt. Walhamdulillahi rabbil alamin.